Historia e hetimit të pronave dhe të pasurive të produar nga kjo aktiviteti palishëm, SPAK-u duhet të bëjë një hetim më thelbësor dhe publiku nuk duhet të kënaqet me publikimin e një liste me 17 apo 35 prona të jam marrë brenda tezit. Këto janë prona personale, këto janë pronat e krijuara nga të ardhurat që ka krijuar nga operacioni i ndërtimit në klubin Partizani. Unë mendoj që duhet të jetohen të gjitha kompanitë e ndërtimit, të jamar Brumaltezit apo ortaku ti, që kanë kapital fillestar që buron nga afera klubit Partizani. Se në qofë sa e ka bërë, si që tha Berisha pa dashje dje, që tha, nuk janë 5 milion, janë më shumë vërtet atës. 5 milion janë vetëm leket që ka përfituar arbi, kjo është kolaterali, është dividendi që ka marrë, më falë, është kolaterali, është dividendi që ka marrë jamar bëri për operacion e parë, por leket i kanë investim. Dhe në qofë se komandit e jamabrit vazhdojnë dërtojnë 20 milion e i vënd tjetër, 30 milion e i vënd tjetër, 50 milion e i vënd tjetër. Shumë fishon. Ato duhet... Prap originën e kanë... Ato janë kapitale një vinë nga kjo originë. Dhe nuk është puna... Në qofë se unë kam bërë një histori korruptive dhe nga kjo kam fituar 10 milion, po 8 i kam prishur dhe 2.000 kapët, nuk kam 2, kam 10 në këtë histori. Kjo është pak si një këshu salqica që hidhet publikut për thënë ja kapëm ca prona. Nuk duhet gjitha të ardhurat që burojnë nga kjo operacion dhe që janë në proces investimi, për mua duhet të hetohen, të blokohen dhe të sekuestrojnë në varësi të vendimit që të marrë gjithë procesin. Pa, kalu vëllinë në mbrëm, në rrëstori ta që në 2022 ka njësë një tjetër investim, Skënder, po nga kompanijit e jamar Brumaltezit, po nga partnerët e ti, pra të njëjtët, gati 22 milion euro dhe si pas Carlos, si që dhe Mero, që SPAK-u nuk po bën, nuk po thelohet sa duhet tek hetimi pronave, hetimi aseteve. Mund të bëjt një fazë dytë, po hetimi pasurit dhe të bëti plotë. Naturisht që ne kemi kryuar dhe një loj fetishi pozitiv, duhet të them, në rastin e SPAK-ut, si një strukturë e cila pa pritma, si mënyrë magjike, dhe zgjidhë gjithë shka. Duhet kujtëtojmë që është një institucion me mundësit kufizuara, ku si gjithmonë edhe për të justifikuar shkallët e tjera të prokurorisë, gjyqësorit, etj., pa dhe gjithë shoqëria, çojnë gjithë shka kanë probleme për t'i zgjidhur SPAK-u. Kujtoj dikur, për shumë, në një fazë foshnjore të demokracisë shqiptare, kur gjithë shka gjdo mos marveshje edhe kur zieshë në dy shkallët një palatin gramsh, ftoj OSBE-ja që t'vinte dhe t'a zgjidhe. Paka shumë është ky precedenti. Ashtu si që unë e shoh këtë loj qështje që ka vajtë për po i drejtohet mësa duket gjykimit dhe është në tim, unë dhe thoja që pa nashkaluar as pak rëndësin aspektit financiar, në rast të një politikanë si Sali Berisha, i cili ka luetur gjithë shka formalisht një jetë në vetë, me të qënin korekt, i pa përlyer, i pastër, njeriu që s'ka shkelur, që s'pranon as një lojt mete në 30 vjetë, që s'ka bërë as gjithë keqe, që nuk ka qënë kur në kundra vajtje, që ka qënë aji pari që ka respektu ligjin dhe pastajnë e tjeret, unë mendoj që gjëja më rëndësishme është pikrisht aji që ti e afishove si pjesa e dytë e emisionit, aspekti politik, është të shpalurit eventualisht fajtorë, në një qështje. Kujtoj këtu Berlusconi, që ka pasur rrëth 200 procese në gjithë jetë në vetë, aqë sa në kohëj për togat e zeza komunistët. Që anë e togat kuqe. Togat e kuqe, në fakt, jo të zeza. Dhe në një nga proceset, a i më në fundu shpalë fajtorë. Dhe për shkak të moshës, e që anë kujdese për pleqë. Për kujdese është një azil pleqë. Si do që tjetë, me gjithë se në bazë të kriterit të rehabilitimit, a ju rikëthyën në kryet Forca Italias. Pas disa vitesh. Pas disa vitesh, po pat një periud vitesh. A i iku nga kjo botë si politikani dënuar. Dhe do të mbajt mënd në historinë politiket italisë, si një politikani cili bëri 1, 2, 3, 4, por në një moment saktuar u dënua për x qështje. Kjo do të ishte, mendojnë, goditja më e madhe, po them për Berishën, i cili e ka këtë problemin e pasërtisë, dhe të korektesis formale, në raportin publikun e ka qështje madhore parimore, dhe që nuk ka pranuar kur asgjë, dhe që gjithmon e ka shitur vetën publik si shëmbulli për të ndjekur në qëfar do lloj aspekti.